Tragjedi në familjen e Zinedine Zidane. Zinedine Zidane braktisi fazën përgatitore të Real Madridit ditën e djeshme për shkak të një fatkeqësie familjare. Vëllai I tij, Fahrit Zidane, është ndar nga jeta. 54 vjeçari vuante nga një sëmundje rëndë. Lajmi është konfirmuar nga vet klubi spanjoll nëpërmjet një postimi zyrtar ditën e sotme. Ndërkohë, në shenjë respekti për këtë fatkeqësi, në familjen e trajnerit madrilen, futbollistët dhe stafi Realit kanë mbajtur një minutë heshtje para nisjes së stërvitjes.